Kjo nuk u bë shumë e qartë. Ajo tha vet Agita që e kishit dhe juve të kinserni, është tha. Kjo e fundit duket më shumë me gjithë ata. Si mbështetëse e Partisë Demokratike, nuk tha si antare. Mirë, kjo e fundit duket më shumë. Ajo është antare, ne dimë që është antare. Ti je gazetar dhe e ke nuhatjen, të paktën nga. Mirë, ne kemi tani problemi është që nuk pavarësisht se çfarë dyshojmë se ka aty, mbrapa kësaj. Pavarësisht çfarë mendojmë, nuk mund ta them me siguri që po kthehet dhe me siguri, po kthehet analizë po vjen Argita në politikë, po i futet politikës. Analizë të fakteve. Dhe Partia Demokratike po i jepet Argitës. Statusi me cilin është ftuar ajo në këtë kuvend, u tha që është për shkak të përsekutimit familjar etj, etj, për shkak të bashortit të saj, e cili është në respi sot. Mirë, fjalimi i saj të kaq nuk ishte vetëm fjalimi i përsekutuar, e prap, pikërisht. Fjalimi ishte më shumë se kaq. Fjalimi ishte një kritikë e madhe për PD-n dhe për babain e saj mbi të gjitha. Po, pikërisht, dhe kjo. Ne aty u tha që ne gabuam. Rendën pa sigurisë ekonomike, pra duke pak fjalimi një lideri. Pra kishte ishte një fjalimi një lideri aspirante, le të them. Ose lideri është fjalë e madhe. Ishin shenjat e para të një tentative për leadership, e cila filloi duke kritikuar shumë gjëra të babait vet. Mbetet për të parë nëse kjo është vërtet një hyrje në politikë e Argita Berishës. Okay. Ajo që kuptohet është se edhe të vijë Argita Berisha në Partinë Demokratike sot, kushdo që do të shkojë në fundit e lideri, jo, s'ka rëndësi. Nëse opozita nuk bashkohet, nëse opozita nuk thërret njerëz të tjerë, por vazhdon me ata që ka, se Argita Berisha aty ka qenë, nuk është se është prurje nga jashtë. Është pjesë e PD-s, pjesë e familjes Berisha. Nëse nuk sjell bashkim, nuk ka të ardhmë opozita. E diskutojmë dhe këtë.